Si duke situata në Durrës, në Partinë Demokratike? Si në tërsi të Partisë Demokratike, si që reflektohet që nga lartë, për fatë kejsh ka përqarje cile filloj në 9 shtator të vitit 2021, ku për interesat të caktuara, për interesat të tijat personale, Zoti Berisha në doli kundër logos Partisë Demokratike. Dhe juve u shprehët që Sali Berisha me partinë e ti kanë zjerë kandidatët. Se ne nuk dimë se si ti drejtohemi Partisë Demokratike. Jo, juve përgjithsisht i drejtohemi kryetari Partisë Demokratike, ndërkohë që nuk është kryetari Partisë Demokratike, dhe kjo nuk ndimon asë kënd. Aqë më tepër opinionin publikit cili duhet qartësohet. Po, përderi sa pjesa tjetër është thuaj se inexistente, ka vetëm atë jetën parlamentare, Zoti Berisha thotë se më atë pakën ka njohë gjukata. Pjesa tjetër nuk është inexistente. Ne jemi marë, kemi ngritur të gjitha strukturat, aty ku ka pasur vakanca, si në nivel të seksioneve, grupë seksioneve, edhe në degë, dhe jemi gati, po përgatitemi për të hyrë në zgjedhjet e 14 majit. Do të keni kandidat në Durrës? E vetëm ja rrugës që të marim pjesë në zgjedhje dhe të nëzirim kandidatët tamë dhe të unifikojmë rreti të gjithë forcën euroatlantike që përfaqëson në Partinë Demokratike. Por, ka shumë akuza se kandidatët që pretendoni se do nëzirni, ju, pjesa zyrtare, thjesht bëhen për t'i prishur punë. Zoti Berisha, po them, Partisë Demokratike që drejtonë Zoti Berisha. Po, pse për t'i prishur punë Zoti Berisha? Pse djetë me dy kandidatë? Ne jemi subjekt politik. Dhe normalisht jemi subjekt politik i cili ka marrë pjesë regullisht në zgjedhje, përveç se në zgjedhjet vendore të vitit 2019, e cila është bërë prapë me marrëveshje dhe me ndërhyrje të vetë Zoti Berisha, përveçisht se njëherë në dalin ndryshojnë deklaratat, por ne kemi qenë në mbështetje të ti. Gjithmonë të ideve, qëfar ka thonë, qëfar ka ofruar, tashmë, Sali Berisha di që nuk fiton. I duhet të marri pjesë në zgjedhje, i duhet të bëj aliancat e ti për interesat e veta personale që e shqetësojnë, dhe i duhen demokratët për mburoj votash. Mburoj votash në që kuptim, për qëfar? Që drejton një forcë politike të caktuar. Por, fatkesisht, nuk drejton partin. Fatkesisht ka shkuar të drejtoj partin e Liris, jam bashkë me Lirmeton, po i jep një pjesë të strukturave, po i delegon atja. Dëmën, atë konglomerat që kam me vete, është duke e quar tek ishlësëria. Kështu që ne jemi në siglën e Partisë Demokratike, jemi subjekti, përfaqësojmë subjektin tonë politik, dhe nuk bëjmë asgjë për inat askujt. Pasi, në momentin që ishte duke u arritur një marrëveshje, ose ishte në procesin e marrëveshjes Zoti Bardhi dhe Zoti Paloka, Zoti Berisha nxitoi të bënte marrëveshjen me Shtëpinë e Lirisë, me Partinë e Lirisë, me Lirmeton. Pra, nuk priti të arrihej marrëveshja ose të mos arrihej për çka po diskutohej.